Qmimet e apartamenteve në disa zonat të tiranës arrin deri në 1.900 euro metri katror. Kjo rritje shpejt e tyre e rendit tiranën dhe rëkrye qytetet më të shtrejnë të rajonit, por në raport me të ardurat, pjesa më e madhe individve shqiptar deklarojnë se nuk kanë mundësi që të blejnë shtëpi. Në pyëtësorin e fundit të bankës shqipëris, 88 nga 100 persona thanë se kam potencialisht të pamundur të blejnë apo ndërtojnë një banes të re, për gjigja të anketuarve të përzgjedhur rastësisht del mes 4 alternativave opcionale, bezuar në shifra gjatë dy viteve të fundit mundësia për investime madhore është ullur dhe shkak është bërë pandemia e cila lëkundi ekonomin me kufizimet që kryoj. Realiteti për kursim dhe pasiguri nuk shfaqet vetëm të kshpenzimet madhore, por edhe të kblerjet e vogla. Banka e Shqipëris mat besimin e konsumatorve me 15 pyetje, ku përfshihet vlerësimi situatës financiare, siguria në puna po rinovimi banesës e blerja e një makine. Përgjigjet në shumicën e rasteve demonstrojnë kufizime, me gjitha të në krasime vitin 2020 në disa prej përgjigjeve, shfaqen shenja optimizmi.